Logikish, unë e kisha ftesën. Pa. Por, si shu pa pasaj dhe ata që ishim në ftesë, u trajtuan në mënyrën, nuk e di, u trajtuan si pa qavure emrat të njërë, duke që pushteti nuk asë një respekt në fakt, në më thënë, de facto, nuk asë një respekt për njerëzit kryues në këtë vënd, për artistët të kryues, dhe me të drejtë, sepse ata e kanë bërë vetën me veprimet apo mos e tyre në qëshin e teatrit komtar, që të trajtojnë atë mënyrë. Dhe shteti, kërëministi, trajtojnë ashtu si shë meritojnë. Mendoj. Si unë djetë ju, kur patë pra artistët që të cilët ishin brënda e, ati ambienti ku po përrohej pra... E, jo, unë, si... unë këndjeve asë një gjë, ta shumë ata e kanë të reguar kush janë, janë njërës që, që ofte dhe nga dokumentarët që janë realizuar në filimet e lëvizje sonë në vitin 2018, mm -hmm. ata kanë dhenë intervista ku janë shpre unda e krej ministritë, për arogancën e ti, janë shprehur se afera të atri është një afer korruptive dhe janë po këta njërës që i shojmë në radhën e parë dhe të shmo unë jam me familiarizuar me këta, nuk e di publiku, Më besoj dhe publiku i di të shmo se cilët janë atë vërtet. Vetë, ata flasin vetë me sjelin e tyre, që nuk kanë një sjelje koherente, po ndryshon, ndryshon si pas interesave të shastë.